e që tash jena gati. Plan Kosova, Robi Plakët, kur dhe në vetë. Me tërë që më shenë ma që t'ka pak po shpiti nësë. Mirë mama, prosi, shumë bukur po dukësh. Kush po t'vesh? Për va? Aty në zhveshtore? E, a kime falin të rudi kanë që po rengati me që të postanat bukur? Këtë sezon t'i qka, jëmë të situin dru, ka pak vetë se... Se fitnessin e ke lënë kësha, dhe... Në kësha falenderu së këmë shërjeli, në që fakultetit, që mund të vesh, na vetë po flej, vetë po qohë, na. Ku shumë është kjo? Ma ka shtini femë që të përfuni këtë. Mirëmbrëma, edhe sonte, edhe këtë djel me Robi Plakët kur dënë vetë. Si qdo të djele, pra sponsorat du të na me i përmenë, se pa ta, kë emision nuk mundët mu realizu. Tu e anis me Lashkën, baba i birave. Do me thonë, birë matë mirë në rajon nuk ka, kështu që kur doni me dollë e me pi e mu knaqë për qefi, bile pini mirë, mos pini gjithë shka. E, Redreni, faleminderit që jemi neve, si çdo të diele që unë e marë energji për kësaj pije, si do më sonë të dëna me pos energji me ngu, se e kena një mësafir shumë trend. Redreni, bravo, edhe u idea, se këmë thonë veqë unë e kanë thonë plët, edhe po më vjenë shumë mirë, që në kanë për cilë, edhe në kanë shiku emisionin tonë, edhe e din që është pjesë e sponsorit tonë, ka po shkojnë e për të marketat e në vërërërë. Qera verte dhe në mura dea. A më ropa në shishë të rakisa e gruja. Po, pedin që është uj kualitet. E Solosi, si gjdo sezon, në emisionin ton, në zbukurën studion me mobile, me ulse, me kauqa, me tavolina, kualitet, dizajn modern, do me thonë kush ka nevoj për juve me renovu banesën apo shtëpin e juja, apo lokalit e zyret e juja, lirësht shkonin Solos, veç mi mshelë sytë dhe veç mi abu e qëto zga bani. E Midea është, shka me thonë, këto heq më smelëshu, 40 gradë më bunë zetë në shpesë në banesë, heq më smelëshu, veç me këshyrë fladitësh. Qëfar dizajni i klimave. Babuk të kalzova javën e kalume që kanë me shtretu rrymën prapsi këtë dimën. Edhe është... Diçka po bënë, po... Kështë që mira me kursu i rrymë 40%. Me Midea, fiton subvencione, po. Derin 40%, që shkeshke gjakovalia. Nga qeveria, pro. Për termo, pompa dhe klimat Midea. Këpëshe kanë marveshje. E ju shikues inderuar, ju përpora dhe ju mropa. A e dini që Midea është lider global në sistemin e klimatizimit. Kështë që nuk është kjo pun hajgare. Faleminderit Midea që je me neve. Edhe në të gjitha qytetet e Kosovës mund t'i gjeni dhe t'i bleni. E i basi, diaspora e një gjollë. Zdo me thonë me pru pareve që kërë të vini këto. Aden mu bo frajera, këshe ha halë, 200, hatë t'i tezë, 200. Po, qëni pare për mes i basit, ju ofron një super zgjedhje për juve, që dëni me që pare për Evropës në Kosovë. Do me thonë veç, kini me i hapë një i banking, të banë këstjuj, atje, edhe zgjedhe se pa instantë. Edhe këtë këto tjera të jënë hajgare, për mëne shumë easy. Kur së kërë ma easy?
edhe që mporet te familjari ytë mrena sekundave, pa të kushtu asni cent. Hajde, hajde, mundet me të kushtu 1 euro ty. Po familjari në Kosovë veç duhet me hop logarin me aplikacionin IBAS, edhe me ja dërgu dhonat kushës në Evropë, edhe paret vinë në sekund. Kushereve me mgu mu, më si lip një pare se shojnë, aty këtu nëj vlo, a nëj motër, motrat shojnë. Shkojnë, e dojnë pi rogës, më shefin pi burave, a një këne, po ja që shonë motrës vetë, një 200, një 300, se motrat janë, të këshin pas motrë që të fresinën, qëta shu konë në zicën, a këshu pare, me i basë. E, por tu tem të sponsorave, i thojmë ma vonë. Une, për sonte, i kom do vica më zvetë. Qores kom pa e qitë syzat. Ah, javën tjetër në vindo i kom porosit, po të kalëzej, shumë shmeker s'kem. Kërkërës kom e vrejtë që jenë me 2-3. Një burë të shku në punë, e shë një femën te për të bukër dhe i thotë, ah, ti shekon gruja jam, ve, ti shkon që të gruja jam. Tu e hecë pak ma njëna para se me mri të puna ti, të puna vetë, a, petë përshë një femën të bukur, a, bre, në unë një qishë ati shkonë dhe grejanë që të se ti. Vetë me vetë i kë. Kur shkonë punë, një kolegë e re, brune, me sytë bukur, ishi e re në punë me punu atë. A, ti shkonë gruja me bre qështu. Po, këthi e të në shpe, gruja, që a punë i bre më lu dhe valoj be gru, së të tanë ditën me në ty kumë posë. Apet me bure me gru. Buri, gru qysh munësh me një fjoll edhe me mgzu edhe me mindhnu. Gruja, e ki matë madhë, a i të gzu, se të kejshis të në. Vetë për lypin këta të shimnu në burat, pi provokojnë gratë. Gratë zbëm i provoku. Më të zikë në angullë zjakovartë. Njoni me aeroplan, ullën ofër një papagallit. Më s'keshtë së është me Gjakovali, me papagolla është. Edhe... Mas një kohët qohët kë, të dosh në përësit diqka pi atë me stjardesa. Dhe më falj, muëtër, ajo të mësja rasë. Stjardes, më falj, e heq. Herën e dytë, apet. Më falj, stjardes, dosh në përësit diqka ajo. Heq, të kalu, ka paratinat si paravoreve. Papagallin nga tina. Oj, kur? Bërma e juj, edhe një sëndveq. Unë nonën një atë qifësha. Kë më falë, stjardes, me doshtë në më prësitë si këj papagall. Ojo, heq, po kalëm parë vo. E, nonën një atë qifësha. Oj, kur? Bërma një uj, edhe një sëndveq. Te kapin ata sigurimi aeroplani, se të është kine për aeroplana ki sigurima. E dele i kopiloti e stjardesat me qitë jashtë. Peqelin dherë në aeroplonit me qitë, thë, papagalli. Pjapën këj papagalli, qysh mërë ti qka si tha një këne dhe sen së do që mu pëtojnë me më gjytë i aeroplonit. A din me flitëru? Jo s'di, e qa pjithën e nonës, pra. Për shonë? Ma papagalli për nonës, e që kësë e një. Edhe... Hej, zemër, a e sonë të në shpise po vi, me telefon. Po, loqkë, a më jo me ato? Kjo për thëtë ati loqkës. Që, tja pa menën që në viveq për seksa? Ani të më falë, zemëra e me hajte, pra, së përdi që me thonë. Jo, ta shumë bërë në nervës, një 7 dit, asë më së zdu më një më të. Edhe do pëntorë që shtë që... që i këshyrin me him bëth shefave, po dhe mja gjytë si një këngja, për din kështë edhe me po fitoni shumë, e na punëtor të heqë. Shef shumë kjerë në fortë e paske vleve. Shefi, nëse ti punon fortë, edhe zvënu është kur në punë, vitin e arshëm halau matë fortë, këmë e blikë kjerën. E në unë në shefave. Ama, me emrin shef qëtë më keshët shumë se dyqysh, emrin e ka për me konë shef, edhe i që i qëtë pëntur të pëpunës. Për me thonë, qështë ko emrin, qështë ko emrin e që i qëtë pëntur të pëpunës? Shef qëtë. Qështë ko emrin ujku që i hanë fara? Faruk.
ka patën qit plot, që si unë e patat qit një me Gilin. Që zhë dhënë, kërë dhënë Gili të shpija para shpijës të unë, Gilin derë. Gilin derë. E, më stupim shumë ku, kthehemi pas pak me Musafirin. A ka mundësi një duar të rëkitje bendi? Për publikun. Edhe na pa humbur kohë eftojmë në skenë bendi Eni Gati. Please welcome shokun tem, jaronin tem, Valon Syla! Kështë janë i farë gitaristi e kone të valen? Po, për para, mati. Për para. Ta është për mas, janë unë në kanë ndryshu senet. Jo që i kanë ndryshu, po e na hinë botë këtë qështë të media, ku i na u kërë rostë të qëtash mas 20 vjetë. Në kërk, pa të resë në kështë të senet, se në ashtë aja është kërë dolim të të mërri. Aj poli është... Pacurës. Poli o pacurë. Që dhejnë muslimoni o sabërli. Bash ashtë të që. E polin e kemë qasi, kemë diqka këtu më bëndë, që si... Jëse edhe me Robert e njimi mëti, edhe gjithë komenu se amni e Robert, Bjarni Berisha gjithë komenu në shkullë fillore që jënë katolikë, vlovet pëllë, edhe këni nëjtë të nëjë vën, e këmë morëve që jënë, dhe më muslimën si kur na, po që se praktikujnë fejmë, po. Pa shamë sofin, bile që këtë Patrici, kërë këtë një vëgjë. Levke mi bled i shka kështu na i kofsh shtëpi, ok, apa të mbled një dërguz të vogël. Miru pare. O dhe? Një gëtë, po. Për që jemi pizza, mreme? Unë jam për që si birës e ke pru shtëpë, se? Mire. Me linta. E qeli. Dojnë këto birës të lashkës. Ata qeli. Se na di me qeli edhe me këse, se zakonisht musafirve tu, ju vjenë morë me qeli, për këtë me pizë e këshe naspi. Po. Po, kemi edhe pjatënve, po. Më relaksu një birë në omis botë. Për pora kam pi edhe në dosë ma, kështu e dorën zemër, e ta që ka njës me pi më sheftë. Ej, një pobëllë që hanë kekë sa më sheftë. E në pi më sheftë, e ati në skoja. A të në pi. E në herë plasma kekë sa të ja ishin më sheftë. Sheftë. Unë parlament kërin të tiri. Rëp, rëp, më sheftë. Gjakovar bile kursejtë, si janë heqë. Po, po. Jem të shkallë për Gjako Alijo, këtë që e la punën ka me në mori. O, hajgore të po, Allah! Valon, farim derit që ke gjithë kohë ma spori me arti, e din që ta kun bëhë ftesën këgja më ti, je në zonën. Ja, jam konë edhe në avim pak pushim, se kina posë shumë zgjedhë dhe Robert, edhe në ardu. Edhe këti kanë zgjedhë kretor të ri. Tri, e na? Kretor të ri. Dhe me honë këtë tri, të ne këj grupi që për të kënë rëndë, dhe me honë mi hi nërësjetët, Albin Kurtit ke shumë i madhë, dhe se o dëshprumë ka dalë ka dole, të shaka njësë me dole ka na, kënjëna e ka parë. Të ne jënë grotë, jënë dosma të kushereve, është kuha ku ti pushën, ikë, ljodhësh, të ne duesh mu rigeneru parë. Qashtu? Që ta thash dilën e parë, ose dytë. Qashtu? Të tore, thash... Qashtu, e di Makedonë fjallën o të të shafë fort... Ani, kështu që se kena atë problem, bile dhe për më pëlqinë shumë, një kompliment ma për studion, venin, edhe bending të që i paske thirë mjeshtrit matë mirë të muzikës të. Bravo, se valoni një babukën, po, babuka. Me nëzima kanë lonë të shpisë, dvetë se i rikë i pak, apu këtan, e këthe nja, e prit nja. A më mërvesh? A më shumë e shi edhe shumë interjer setup i mirë. Thank you very much, të ki shie edhe djallë i qytetit edhe njëhem shumë mëti. Ku patëm njëftu po më nejë, ne se qajtu një lagje, dardani e këtë, po me arsimtori që ka po zemë një muzikës. Dhe bia, dhe bia, Vatovci. Vatovci, Vatovci. Sërë i muzikët bële shumë modern për atë kohë, edhe sëtë. Shumë! Edhe sëtë,
E ai, kush di ke një instrumentit miro, nashti ke pak edhe aktivitet mu përzi. Mu përzi, e na patrotën e. Me kortim, me një gitare. E kor me traditse dhe bobën pianist edhe lasdina, këtë farinë, me muzikë. Pianist bobë, kur s'ka pi? Pakon gjakullor heq, sa gjakullor i boba këpustor, thmija këpustor, aj kasap, kë kasap. Qashtor, qashtor. Edhe jo kene vazhdu traditën. Po, one jo, one bobën e kisha na jarë gjentorja kasap, me gjysha, me stërgjysha, qysh me thonë? Po, a? Po, boba e minxenjere ka thy traditën, e kërë o nalë shkulla, që o nalë pejë Slobodan Milošević që nga gjithë njashtë, unë e shkotin në klasë 8, i ka. Qashtë? Edhe, njëti profesori muzikës, plus? Nashtine, me mim shtetë këta. Plus? Mim shtetë grupet që kënëjshën e si vole, si sene që janë kona tëre, Dilaver Krezio. Dilaver Krezio, po, na e na kone e shkollës, dhe ardhani. Njështë i koreografisë, din të ta din tanë, di din të ta din tanë, keqë! Si gjelonë të ha. Po, po, po. Si këtu kohë shumë muzikantë edhe bëse që e kuptuin këtë këto, qa bujnë koreograf me orkestër. Koreograf shumë i gjollë, shumë i talentu. Roberti ka post tradit veçanë, do më thonë edhe në klaviatur që ja ka zbulu sinonim avan. Edhe onë në gitore, që i boba të në gjatë macu nga... Në gjatë më vërë. Po, që... Po, së pëmalojnë me ne, që shtë ashtë një morim. Edhe më që i boba në shkull, me zërë. Me zërë. Në gjatë macu nga sta më sësillë rrugës që i kam shetë sërë shkullat. Mësë me nejtë badjova, me një rrugëve të shkullat. Ku me shku, të në gjatë macu nga kërsi gitores, hi, onë me një 5-6 vitë. Edhe mësuva gitoren, janisa mësu gitoren, talent, malan një emën, asë i kërë erve bivatu, si që këmë profesori i përbasht i muzikës. Ishtë po, shkollë fillore. Edhe në ashtini, dhe me thonë, mi përcjellë shtë grupët që e në kona tëre, dhe në Stambol, shkëshin me këcy, me... Qashtu? Si shuta, po konsertu paralel. Teatri Dodona, atje shkëshin mi bëjshin provat, Dilaveri me grupin e vetë, Valtaret, edhe ato me që e kona tëre. Ky gitar, unë e sind. Ky sind, në sërma që dunë, si i kadencës u konë. Edhe qëterisi ka posë në pjesë dhe kënë e ke po. Kështë qef Miro asoj pjesës si zëgë që shkanë qef këta, ma që dënë të e ke po. Kështë po kënë zëgë që e të ne kë, se gjithë kënë popullist ka posë stilë, gjithë e veke hajtë Naser edhe njëherë posë zotin. Edhe njëherë e veke E gjithë ta gjak Naseri. E këta ka fundi të elat e të mratë. Edhe dikush defit i bike bre. Po, i kalo. E vërtit që mire ki me mure në furt i. U konë... U një grua jo e... U amnes pun kujtuhet, ajo konë presërish e deqonit edhe ka full me rë si kur këta të PSD-s që fullin krejt. Si mulliqi, kjo durat, kjo natyra, kuqi që fullin me rë, po fullin pak ma të furt se Gjakovës o rëja, pak ma butë se të ropujës, po është pak si e rethit deqonit, diqka që është? Ta për janë të kishin me... Po, po, kishin, po. Ama nuk bëjnë zhurën, zakonisht ja apim votat gozit, që mës me fitu dhe qane edhe njëherë. Po, po, s'kanë qërë. E pa, ajo u konë presërish, po i harrejt defin a që u konë. Që një por prova si pat në defin, po, erdha të... Po, i këti qka jo në kësi... Në aty në garderobë, në garderobë. Dhe, kërë, henëm në sindonë që i ardhë morë rasoj, e la defin atë. Amë në Po Dilaveri në ka po shef, Dilaveri Krizi. Dilaveri, shef, edhe ka dit me bërtit, po, edhe... Hajde këtu. Halon form, edhe... Dula jo, jënë konë grot, femnat, se ta është përgudzën një rast, mi thonë grot, femnat, se ja ka njësi së lëmeqit, ka një gjeni për veti. Edhe, ta është pekina problem, po për thonë grot, që mësë më prik. Po. Zakonisht ato bashmëshatore të tona, jënë konë Dobrikina, Do Flonza, Po, se ishin mirë, do këshin mirë, po, bravo. Qesh me mu, po, edhe im se ishin me këcy. Po, kona tëre që e politika, na orkestër që aty amatore, kjo ishma profesional. Na ishim të shkullës që aty që ishim morë, dhe më honë, musë mu bëhaj duka me ikë në Itali. A kjo ishë profesional? Mësë mi i rrugëve të qia, a rrugë të qia Kosova të anjetën, këtë me grupa e. Po, edhe na qëtë që në aty, e tash aja deqonit me të padef. Se harëj ati nga derovë, se në zonëm nga pak se... Edhe tash e bëjke defin me guj. Ngo. Eja bëjke tash... Hajde, vojza,
Resht për një. E la kur përshim valtoret, resht për një. Në aritmi kështë. Qa ka gitarja në populore, dhe më honë është... Qashtu, sin gitarë, tak, gjatë që... Qa to që e këshim ushtru? Ja klaviaturës në gjuhin asë ta ndosën, asë kërkoj. A lidhe. Që gjikë i kamaru të i rodosë, ma kërse në gjemë, shamull, ramet i poshë karjera. Edhe kompjota si muzikant që jem konë gitarista në vërdosë, ma për s'kanë uvesës. Së gitarë e instrument për populore. Tena, jo, qashtu është, mo? Qashtu, tena, ja. Edhe... Tash ajo me gojë. I qita ajo ramë, po konë fura tash me të padër. Tash defi së shpërite me ja bëjke me gojë defit, ja bëjke din. Ragang, ragang, ding, ding, ragang, tak, e mërë këpozitën kështë. Edhe atë këteshin kështë, dhe kërë ndërhyke, kështë tash me eduku në aspektin e eri të Kosovës të rejtë, institucione paralele, LDK-ja, pavarësia Kosovës, Republika Kosovës, na ishim dodonë veç që aty në reshin sërpë me najtë, na s'keshim ku me shku t'i dërkonë. 98, qëfar viti u kom përbajnë në 92 ose 93. Hajde, hajde, 2016. Qashtu. Edhe, pare gjojshë në përtokë se qa që konë inflacioni i malë, që i gjushin jashtë pare, se miliona me dherë, i gjushin umë, i gjushin kërgjë, na, me që atë cikarë, i reshim cigaret, kër shpeke, se zë bërëm i bërë reklamë cigaret, se keqë për shëndet, luta e këta hajnë mulla, duhan, po në rëndësi jo që aja ta shumë neki këtu me indoktrinu, ta shë din, ragang, ragang, keqë, i këthejke këtë ato grotë, ato qika të rria ato vajzat që ju thike, për mas, e thike, ju pëmoni thike durën, shqupën kom, një qishe për i po, qërë që shmo dura po. Ta shkur bëjke, ju, kur po valzoni vajza, pëmoni durën, kështu. E qysh duhet, bre? Kështu e mojnë, veç serbet, shqiptarja o punëtore. Shqiptarja i ka durët në mëgjë me milë. Shqiptarja i mon durët kështu. A, se për ditë, po. Që mësë mi zhytë teshat punëtore. A, për këmëtë dhe. Hajde dhe njëherë. Hajde. Ding, ragam, ragam, ding, ding, ragam, tak. Keqa, thike. Keqa, për. Edhe ke, se shqiptarja, thike. Shqiptarja. Po. Thëjke nuk e dërëdhovë belit. Iq? Turkja e dërëdhovë. Shqiptarja e rofshë dugagjinit lunë me kra. Din, ragang, ragang, din, din, ragang, tak! Se të shme e dhe. Ku, ku. Të ne jekim Macedonë zi, alo, qup, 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 qup. Unë e kumë një këtë muhabet edhe një ditë me Valonin, po sonë të mu kesh edhe ma shumë. Qarës këmë pa e bo një fotografime ty të kemë kujtëm kaja nonën. Një selfie, po dhe? Selfie. Ma kam pru këta të solosit një farë printeri, ma shtypë me njerë, këtë hazër me randel. Po, e që është një farë montajë më ropa të qëtë në kafe, atë e që mësë me dashtë në emision, po. Robert Keqa. Keqa, se shqiptari, shqiptari ka durët e mëloja. Shqiptari e ka aparatin fort. Tash pëm kujtuhët, të e në konë, verës në ka qitë vlovi Fatmirit. Shumë foto e mirë është. Edhe, vetë që të foto e kom në banes. Kom duket edhe një dikën para se me shku në Stambol, që au kona jetë diçka që nga patën qua të reqiknike kjo e meldë, sa jem. Po. Oj Kosovë, oj nana i me. Në ato të rinjera turke, po. U konë furë atyre me shkua e shqiptarë, po kashën në sinë kongë këti selami kolioni, sa din? Qafë, sa e, po. U si poqa, ku dëllim kushere, hajde po dhe për qafë. Aje krasni që aje gazë, vizdela të njona, thotë, unë jom kastrat, kastrat, atyre të bërë me dhije që u knaqëm. Ku, ku, valën.
Po kjo punë është 92-93, eventualisht se mi ka dhurë nai kujna me nënë që unë kjo para e Ibrahim Rugullës, po qatë kujë, qatë kujë, bash më të anik. Me autobus, do me thonë, ma shumë vjellëshim se që kish kilometra. Po. Edhe autobusat vjetër, këtë po, qashtu, Dilaveri, e përshëndesin Dilaverin, se shumë kena mësu, po. Edhe për tina, qashtu u konë, edhe për ti të keni zotë furt, anik, ne. Po që ato pas në haru, ajo, se pas na di që është edicionit. Ka po se vëllën e presus me mësu ketë me ata hopat e pështjelë. Po, do rritë ma dhe imë shë ponit, kër zika këtu pagina, sorda, a në në një qifsha, e mërë këtu ponit. Sa ka të e këtu ponit, po. Ama, kjo do me thonë i njërësit ke. Ketë që ato qika që do grotë që po thutis për dhe njëri që shmi thonë, ja, shtë jenë pak ma... Të jenë martu tash? Jenë martu e ketë, po. Atere në virëshin. E kjo ka 15 herik dhe ke. Keqësht. Keqësht. Edhe njerë. Ama tempon me hukë. Ishtë të gjilonet, si ata indës që i kanë këta se pitat me gjorë për nade. Po? E kur i mshojnë ati kavallet ti indis që quen ato kubra. Po? Edhe gratë e gjilonet kër e njën klarinetin, quen si kubra. Edhe kër e shtin, ane kër e shtin ajo rëbet në gujë, kështë më smjarë dhe i raguja. Përdoz ma, e ti gjurë pa fushet në përëbërë, së dhe tata. Doth, rrëbërëbërëbërë. Ajo është. Si do grone për... Ajo është e fuqë. A, s'pët përqen, a? Poni me kje suarikës është prejkët fort. Jo më re Gjilonit të. E, Gjiloni është veni që këcen këti kompleksën dosëm, grotë i Gjiloni. Zakonisht katolik zdin këti hopat në përdosma i... Po, sa ta veç rritën shotës në krim, po, Gjiloni... Gjiloni e ndrejsh dosëm në gjithë se dhirë me këty, ko rritë me dhënë ma... Ana Morova. Ana Morova, krejt, edhe ka presheja, më s'fulli për tërnuci në abdijikut e këtyne. Ata gjithmoni rrejnë bubljot, i rrejnë bubljot, ndosën. Ata rrejnë bubljot, ndosën. Si helikopteri këfurit që hëngështu vrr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 r
nën. Oh. I shkon mirë mjanis me gjeru, dhe i shtash nga knosh të mu. A shkoj me një pikë muzikore? Shkoj. Por, zotin. Po, qështë shkoj? Frosina, edhe bendi Robi Plakët këtë në vetë, me që ti thiri këta shpiz babukës të rrës, so vinë me morë. Ti edhe po shona, ti edhe shkas po din me hongër mët me atë goj, edhe po ma vë në djolin, nëso kryet aty, o, për rajnë e pja bëj, kryet shpejt, s'felojnë. Babuka është i pole, babukën e kemi... pole për babukën, kur te krysh. Por, zotim, hajte po shkojme një pikë muzikore edhe ma një mësaro. Jo, saraj. Me balen. Frosi nga Gjiloni me dy vllaznit nga Gjiloni që ku i kemi aty besimin e arsimin bineqen, mas shumë të i keshën kër e thesh atë forën, se është e vërtetë. Po e vërtetëm. Gjiloni edhe Ana Morava këtë cilë të mirë. Kret, edhe po që po thu grotë. E doj vlo muzikën. Kobra, kobra. Kobra. Që shkesh Frosina. Shkojmë pra me Frosin edhe bendin më të mirin që në gjdo epizod marin komplimente që s'po kanë lidhje me kesh, a me bo muzik po. Kthehemi pas pak. Come here, fall, come here, fall, and let's play through.
Bravo Frosi, bravo Bendi. Por tut sponsorave që orës kam shpesi Valon, ku po banon Valon? Dardani. Gjatë dhe që Dardani. Gjatë gjërë matë mirë. Definit. Finis. Finis. Kompleksi Treja, aty ku kom morë une një penthouse, falim derit Kompleksi Treja, ndërtim shumë kvalitet, edhe veç vazhdojnë që ashtu me punu, se na vynë ndërtimet fërta. Që mës me në ndodhë naj katastrofë si në Shqipni, nëse në përvejnë e tjera. Jo si këto që po qohën, Dragodan, ka bërë shetë dhejo. A parë shetë dhejo, atë gjithmonë ka rëshitë dhejo. A më më tha një dësë që ju kishë do muri koridorit, për gjyrë, tha babik, se më më tirin babik. Po, babik. Stofi, tha babik, tha ka dole, tha se na që që kina njës, pej Dragodanit me orë, ka qendra, tha vishë komi hypë shmimi mitit katrur, se ma ka qendra, tha komi kushtu ma shtrejtë. A që ju kanë qohë atë muret, s'ka lidhe, do me thonë. Po, Kompleksi Treja, vizitoni ndërtime shumë kvalitet edhe është mirë ju, si dhe mos diaspora. Ja dhe ju gërnoqa, dhe ju kini pare. Gërnoqat s'kam pare, diaspora ko pare. Gërnoqat vishën rrenë që kam pare. Po, zotit, kena me punë edhe për ta. E, Fit Zone, përfaqësues i Olimp, proteinave dhe vitaminave, krejtë shka i duhet një trupit për fitness, prodhim Gjerman dhe pajisje të palestrave që i thojnë këta në Shqipëni, palestrë. Ke bërë palestrë sot? Palestrë i thojnë sa ta vënë një kanë qilë ato. Duhet një alonë emrën, si kur na kena plët emna tri që i kena alonë. Po, që s'kena pasur, po, ra? Për shemëll? Për shemëll, ta që i kam përnu, për shemëll, thojnë lunch break. Po... Thojnë part-time. Po dhe po. Se thujnë sikliv, pëse s'për merë sikliv? Ka sikliv, po, kështë po. A për para kanë thonë edhe faks, edhe kolodënte dhe këtu e nëmëna. Kret, kret, qa ashtu. Po paloma, a kini paloma, jo paloma firmu konë. Edhe foksi firme. Edhe foksi konë, birë po. Po, si për patika, po, a mi një por puma najke. Puma najke. A pumat, po dhe... Kim nevoj edhe nabe, se valoj kena hekë. Ti e ka vjem. Këtë kanë hekë, vështë na pak ma shumë për mduhët. E, Alba Denti, ta zbukërën të busishën, vështu keshërin, do me thonë në rrugën B, keni Alba Dentin me dentista, doktora profesional, do me thonë Blerimi, doktor Blerimi, për kujdesin e dhëmbëve, është numër një. Kështu që vizitone Alba Dentin edhe keshni pamore. Mësë që të një dorë, kështu se i bjen që i tanë koni një me qashkalitin në ngoj. Ose shkërdhjë së dhëmsh. Në shkërdhjë e kuni po, ki e shkërdhjë së dhëmsh, mi shkërdhjë dhëmpë me ta. Ose edhe një... Rëmojtë. Rëmojtë, po, një rëmojtë, po. Pra, për një pëzgjeshtë të bukur, lajmëronën një Alba Dent në rrugën B. E Eris Komi është një agjension për marketing nga jashtë, mrena, mrena jashtë, ma mirë jashtë, se mrena, e kështu që në bashkëpunimet të gjitha televizionet të Kosovës, shobo Gjakovë. Edhe, e mandi kemi atë lojen ku e bëjmë me... Pikado. Me pikado, jo, po me diçka të tërë. Valon. O. Për shruje një mërgjimtarë që nuk është gërnaq. Do me thonë, diaspor, është mërgjimtarë, por nuk o gërnaq. Po ka o plët.
Ko plot se çere. Qysh është? Garnaci është di... diaspora. O dikur që kam rio integru. Ça ashtu. Se ko golën ton, nuk e ko golë me nai zgjidhneve drejtorat të shkollës, kryeministri, ministrat, se ko golë me artu. Me leptir mashtën, si ka i doktori, me cowboy ka, edhe me punu online, edhe kursosht online, me kon ok, edhe më fund me hapdor heqje, edhe me shku të shpia. A për këptan? Po. Gërnash, aji nuk e diaspor. Nuk e diaspor. Diasporës nuk janin me ardhë më bon ministrë. E para. Rena i merin e vetë ati. Diaspora nuk thët, po ju mojna. So her vina na, ju mojna, ju japim pore, mës me kona ju smuni, ju desni uni, mës me kona... I përmen! Po i përmen. Tan koni përmen. Ajo gërnas. Diaspor për me, për shamëll është, kush me të thonë, do futbolera, do futbolista, që lujnë për shamëll edhe lujnë për Zvicrë. Edhe më po... Ajo se ko gole, kush zgjidhet kryeministër as kush gjithë, se ko jetën e vetë, a i moshen, ose shqiptarin, ose Kosova... Qashtë, patriotizmë. Përbavan, Rita Ora e bërë një spët. Se ko gollë Rita Ora kush bëhët kryeministër. E, që bëhë që bërë një po. Këtë u alipra bëva kia janin aso jë, për bëbës vetë bëva kia ka pak. Aty së qemi si... Cilët? Dukazinit. Në më bekoja se i ka përgo bëbës aja. Kej, krytja ka këput. Krejt, original. Tash, ajo, her delani në Amerikë përzijë, diçka në zjedhi, her ko, o pak herëthët bërë një sandirë të i mirë, herëthët kjo, herë delë të një fërkë, vëqëshujmë të edhi Roma, hini atje, me onë, qysh tash, na që ajapëm si Kosovë tash te, në Shqiplinë provojim detit, shumë mirë. Po, hajde edhe pak që ka hona Gjakovare, hajde mërë një herë, të rrim një herë këtu, edhe të ne shkojmë të Kosovë, po pak edhe si me... edhe pak tu, edhe të ne dalim. Lë! Erdhët, dhërët, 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 përrët, e dulë. E Gërnaci është qaj që s'jafë kërgjë, që i lipë shumë, që lipë shumë, që thët për të maj, e të shonë me nënë Facebook. Do më honë qaj e Gërnaci. A diaspora nuk shonë, se ko atë nevoj. Pak a shumë është që kjo. Që kjo është, që kjo. Pse nuk i Instagram valën? Pse Instagram e për shfalira, babi, ku njëm i dashonu. Në Instagram unë zguzej me qilë se vizë diaspurës, o më shunë kohërë zotër. Po. Dhe unë e moj që është pak si ma low profile, edhe Instagramin e këmë si ma familjarë, shtë që shkryj njerës, ose qësë fotografi edhe me familje, se në Facebook zguzej, se vizë dalin kur të shërë njësër për këtyne partizanëve, që jenë dëvet vendusës a këtyne islamistave që quhën për, vizë kur të shërë nëjë poster, dikur me non, me bob, me... E morin atë... Po se njëjtë që Facebooka e rritët, se one përse me djallë të përshe, dhe më honë nuk këtë zërë me rritë, po qëllëmisht e kom rru, e kom lonë si ma intim. Po. Për që ta? Se jo, për nëjse, a Facebookën e kom, për këtë dy janë, aty s'kom qatë. Qashtë është, qashtë. Aty dhe më honë e akim bahtire, në kom friends. Ashtë po kej. Akimi, se hajë folë që kur emësi edhe si hoqë, si polikanë edhe si filozofë edhe si... Kejt i komë një mena? Si nismen, si tugjarë, si qatë... Dhe më hona e është qasë ekspert, që hajë të ndrën karakterin që është pazari. Që më varët i pazari, të hajë ndrën karakterin? Që hajë a Facebooki, a Instagram jo, Instagram do është me komë një që kërtejë, në s'kom qëllu i jeshëm. A ty s'ko anë në shkru babësh, as me folë. O ne bonës shrua, bonës fulla, o ne hukë. Mani, po, aty që më dhëtë. Po me morë, e hëngër të shë. A e ke po ato që është një tupë? Të? Qabove ka një, qabove këshyrë? Që i pëngë njoni mrapa për shumë është i lezeqën, me njoni që ja merë, ne, ja ka morë na i guj, djarit latë vetë, sa i ma i gotë. E kë, vi që ja kanë bu, Islam, hajde bre se e nërë këta televizionit e këta t'i pedin të që në malë qëfar i kena zdi me fëllë, e pa qa me fëllë bërë në adin, hajde bilete adin se e nërë, u orë klani. E e veç e merë një adin për gutë, se lojnë asë mi mothë atë këfuzat e merë një një, e dhe që t'u i t'u i ra, që që të që. Se i smet besiri që ka netë cetrat për përpër. Po, e që që të që, e dhe, qka pëmënoni këtua, po, a kini në janë kesa, i kina thirë komunën, komunën a pjallën fojnë për... Nuk i bjenë me në emni për parimit. S'ho faj se fullerantë, fullerantë asë... Se në jamon emni në emni.
Po, edhe veç një këjshi u nalë afër, qaj që i ka thirë. U nalë mra pa shtu, atin. Edhe ai sen po përget i merë frymë të veshë, i pengën. Edhe këti na si bjen men emni, për. Edhe që këthejet, mo, qa po këshy për gani, qa po? Qa përshë, që të tim pengove, aj. Pengove, po. Aj, apon, jo, la, kur gjo. Ky ani, edhe ma një vazhdo na fetë fa. Ejo. E kemi na edhe një piesë, një rubrik pulat e Petrita. E mor menë që kona e me PP. Në betore e kom. Edhe shumë jam i gushti shkullës e kom Petriti, se Petriti Selimin e kom dëstë mirë. Po, Petriti Selimin e përshëndesim. Une, mu më gëtëshin me të teja ku pa të mri, se të mori edhe të uta në tren. E baba të mor, nona në me tika të ut, po, edhe gjithmonë ku më ngu që atë orë, me të kalë zë drejtë. Ta betores. Kështu që... Rubrika e Hepsit, Hepsi është një restoran, do me thonë, me puel, për pula më sëndra. Tash, du të me qelë ta dhe një të rrethi me flamor, se e kanë qelë, kanë menu që është sheshit e për balë katedrales, në këj parkingu për funi. Po tash, për pa e ka bu dhe të rrethi, atë du të me qelë ta dhe 7 tika, dhe atje. Së në to është të vjetës. Edhe, e presim pra... Stafin e Robi Blokët këtë vetë me na pru një tavëlin, kena me bu një aktrim. Ka me na bu do telefonata edhe ta shofim që ka na kanë qëllu mu e ty. Këthemi pas pak. Valën, që kjo është Hepsi, ndash pulla, ndash keqë ka me pull, bil edhe pëmfritin e bujnë pi pulles. Po që këjemi pas ka qëllu këmë përë. E, hamburgerin, ta vësë, që o konë puna diqka hamburger me vë, me dy vë diqka? Po, o konë një periud kërë zgedhë vjësë Osmoni kandidate e LDK-s. E të rënë e thisha hamburger me dy vë, se ajo edhe i që ke dy gjishta, kështu se LDK-ja, që dy vë, edhe apetitin e madhe, kesh? Po, së o konë ma... E të ne përshë hamburger me dy vë, të ne shkojnë Turkine i se... Ndërhyrje, dhe më thonë, potin ljokë dhe sene. E gjithë, kur i thyrësha këta të hipësit, dhe më thonë, i thyrësha, hajtë, një hamburgera në ajsen, e vësha, një hamburger me dy vu, mos ma bëne, që ka mundësi kështu pa vu, ata keshin, e s'pi mërshin pare, zakonisht, se ju keshke edhe atyne. Po, o konë fure, se hamburgeri, është, dhe më thonë, kur të peshe kështu, fast foodi, ta hjek ma mor lohën që i thynë anama mirë se një supës e një diqka kushet dhe. Qashtu, fast foodi, kushet dhe, po, qashtu. Po, do më thonë, edhe na kina shumë sët fast food politikan. Politikan fast food, a? Fast food, jo fast food se shpejt hohën, shpejt tritën, edhe ecen. Ecen, po. Që ata onë ju thëshë atë në ikshe, adin, hamburger me dy vu, vjesë Osmanit, se ajo hi një kandidat e LDK-s, e hëngër gjysën e LDK-s e hëngër dhe më honë, edhe aqe e Albin Kurtit, gjysën tjetër atje, edhe i që këtë i kishtë e kështë e në halo me dy vu, me thonë, shmëne. Edhe që kjo konë furja. Po për ndryshë, respekt për shta djemë të... Hepsi ta shumë, për dorën... Më duke të Mitrovicës atë vëqetër nëse di, po më duke të Mitrovicës... 400 pëntorë, zdi sa pika në këtë Kosovës, ka gja pëntorë. Jemë që e më rëndësi. I kemë lëshkamona i kemë. Edhe respekt për ta e pun të marë. Komu të bu një thirje? Jo, po një thirje për pak. Valën, po dëshirojnë të bëjnë ambasador të Kosovës në Serbi. Në kërkë. Po vetëm me një kështë. Albin Kurti e këta matë naltit e shtetit, po thojnë, kur të kryet mandati, mos u këthe kur heqë në Kosovë. Qka ju thute? Që po shpejt tirin këta kura puna me hek dikon piktuit. Ne plasë jo zemë në një 5-6 zilën e dëmën. A të maska? Kapër e. Më të ljo me pritë. Po. Se përgjigje është e furtë. Alo, që gjelar svesla? Qa vone? A pe monë ka që kjetën alon veri? Nëjë. Ja, për ashtu lirisht qëmëni në hokë, babi, knoshla me ata dosat e mi, bile domino i muja ta, se zdim në domino. Ata dosat e kanë ditë më mira, për domino litra i susi une. Ja, të manë puna. Jo, falim dirit shumë, juroj fat njët dhe suksese që thujnë këtë PDK-së dhe të LDK-së. Falim dirit.
Mare doj. E tash? Aj, se pjahon i gjesht pulës që të... Hamburgerin për të vjen morë me mora, po merë se që jore... Ja, ti kësh pos dy vë, vesh në ti si që ashtë në të mijat. Qa kom mëne, kush kom e më thira, qa për dojnë me thona? E mira, fantazi. Ledzama që aty, që ku e ki letrën. A... Jo, vesh ledzama, të di qa kanë me më thonë në telefon, para se me më thirë. Okej, shteti... A kemë shtetë? Kemi, Republikë. Po ka qef me të bo minister të naj ministris, po pëthojnë zgjede njërën për cilin kështë mujtë me bo ndryshimet mira për Kosovën. Cilin e kështë zgjede te. Alo. Mirë Roma. Jo, s'o problem. Gjithë mo, për qëllani që shtë në fund të gjirimeve të misionit. Po, Valonin. Po. Fale. Ministri? Po, shë zotin. Të fatë minimës të pe. A ko pora aty? Ku e li burë një ku e konë fatë minimës, që aty ko pora. Që aty të kënë ku ko pore? Nashta se bëllë bënë majgore. Me këto senë e zbota i gare se nga mërë të në qofë, të kulturës, sportës, qëka e nga të këtë? Ba? Ja kësha qi në unën, grondin e kësha rëzu, deri të rethë me flamur, sa rinë qëtë aty, e kësha bu filarmoninë e Kosovës e kësha bu kështu, këtë nërë toke për mi e këtë anikëmi. E o kësha bledo instrumente për materjave, jo me ardhja pëndë, me në animu neve një por instrumente mësë me mujtë një obli filharmonistë Kosovës që në zdretën fëtyrën ka do që përshkojnë e kësha bo shumë senet mira kësha bo për kulturë, për sport stadionin e kësha që të aeroporti aeroportin e kësha pru të stadioni kështë në unë një kësha qie po apet në përparimis kësha mujtë mështi mundin që e ka boaj për trafik. Ja, gjenë dikon që është i shkullum edhe që o falerant. Se pa tjetër du të me konë falerant për më bo minister e më bo kryetori komunave që nështë. O, ne, mirëm qëto. Falim njerës. E di që ka pare me vjedha, ti ka pak, po nësë më shkojnë këtë sene. Nëzini, me njerë nëzini. Hajde. Me dy vo. Hajde. Valon. O. Ta o zemrën, jekon, tepër i mirë jekon, e kom ditë që kena më knoqë, bëna halane se të kena ngushtu u paket. Dime ta ma puna o mirë ka lëva, shë? Ama për fund e përshëndesin diasporën, se diasporan në përcjel shumë, edhe në donë shumë këtë emision, edhe Valoni bashkë me muë me këtë stafin e robi plakit këtë në vetë, i përshëndesim edhe ju dojna shumë, kritikat jënë të mira, edhe... Humori është humor. Humori është humor. Gërnaq, azilant, qka si ju kena thonë, jena shku azil, jena bo mani me letra, edhe unë jëmë konë azilant në Amerikë, tash jëmë me pasaport, me pasaport, e ki një do pleqë. Pasaport është vështatë suedis, për. E, kështu që ju përshëndesim edhe ju dojmë shumë, edhe njëherë për fundë, Ragao! Ama e bëjke qatë shmire dhe ritmin atinë. Ragao! Se qëre? Po, a i bosi është... Cili është aja buma e trosha? Po, defit me dise. Defit me dise, po. A Ragao është të onësh, a? Të onësh. Se patart njona me shkullë të muzikës për New Yorkit, mi mësu këto gratë, këshë një omytë depresionin Kosovë. Një omytë depresionin, po. Në qëke defit, si të nëzmija pagarusha, kërim sheshin sërb në Radio Prishtin. Dum, ta-ta-ta-ta-tap, ta-ta-ta-ta-tap, dum, ta-ta-ta-ta-tap, ta-ta-ta-ta-tap. Kër i ka po këto qikat e muhajgjerve këto e kninaj, do brev, rrëdhe obilicit të tako dhe ndevin, dum, rrgash, dum, kukau, kau.
Deci aia, vezi e ca gjumë. Vezi ka një orë, po, jo, e këtë të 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 26 i bërë. Ama instrument e fort është. Ta o zamën edhe njerë, faleminderës. Shifemi të dielën tjetër, Robi Plokët, kur të në vetë. Thank you.